Në Ferizaj së shpeti njësë ndërtimi i qerdhës e re në kompleksin e shkollave Afer Eurogomës, investim nga Ministri Arsimit dhe Komuna e Ferizajt. Mësoësë kjo, objekt do të këtë një shtrire për 2.200 m2 me kapacitet pranimi për 200 femish, kushte hapsir pune e rekreacioni si pas standardit europian. Marveshën e Ministrin Arsimit e ka nëshkuar dikretari i Ferizajt Agimaliu me Ministrin e Ritë Arsimit Ram Likaj. Urime e prindërve Ferizaja strehen më të rej e më moderne për të veç dhe tyre e cila do të ngrej shtatin së shpeti, thuë ndër të tjera është në komunikatën e zyres për medijet të komunës.